Franca do të hiqë blokadën kombëtare 6 javore më 15 dhjetor, por do të vendos një shtetërrethim nga ora 8 e mbrëmjes që do të përfshi edhe natën e vitit të ri. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Jean Castex ditën e enjta. Ndërkohë, muzet, teatrot, kinemat dhe subjektet të tjera ku grumbullohen njerëzit do të mbeten të mbyllura edhe për 3 javë. Cette amélioration marque le pas depuis une semaine. Ju tharë se përmirësimi situatës ka qenë i bllokuar. Jemi në një territor të paqëndrueshëm. Numri i infektimeve nuk po bie dhe madje ka tendencën të rritet lehtësisht në ditën e ardhshme. Fitoria jonë është ende larg. La partie est donc loin d'être gagnée. Në Spanjë, Instituti Kombëtar i Statistikave vlerëson se 45684 persona humbën jetën në periudhën mars-maj për shkak të COVID. Sipas të njëjtit burim, mes grupit të sëmundjeve infektive, COVID ishte shkaku kryesor i vdekjeve. Sidoqoftë, infektimet në vend kanë rënë, me thuajse të gjitha rajonet që regjistrojnë nën 300 raste për 100.000 banorë. Trendi po bie. Sikur sa thamë javën e kaluar, kjo nuk duhet të na shtyjë të bëjmë gabime. Situata nuk është e mirë. Po ecim në drejtimin e duhur, por sigurisht jemi ende shumë larg asaj që dëshirojmë. Ndërkohë në Berlin, autoritetet duan të mbyllin dyqanet dhe të zgjasin pushimet e Krishtlindjes në mënyrë që të vënë pandeminë në kontroll. Kryebashkiaku Michael Müller deklaroi se do të kërkojë aprovimin e Këshillit Bashkiak të martën e ardhshme.